Isha po dolim qështu, isha, jo i kaldisha diçka, unë e kom qështu, unë e kom qështu, në është 50% në sende, e kom rajt qështu, veç e di që nuk i lejke për shtypje, as gjë hisë që i senet që i atregojsha unë. Të kjo unë du si njeri, du si person, e që kjo kënë arsua pëse unë këmbu shumë asoj. Po mërej, dheri sa u finalizu, se 6 muj me prit për me pas një takim, në kohën që po jetuim sot, duesh me qenë shumë durim tari mash. Pak në ka rrugë pandemija, se na i në cmut pak pi pandemist. Edhe dita për e në dole këm pas një tindje. Po për ty, qësh ke dita që u takut, Genta? Për mu konë shumë mirë, edhe falemndroj zutin se ka qenë ditë lindja jem me qa dotë kër e në dole na, dhe këm thonë që kjo është dorota ma e mirë që ma ka dhuru zutin ditën tam në veçantë. Edhe u konë takimja me Alfredin edhe preja soj dite, e kum një vitën ti për rahat kër jo më dolë. Kështu për mes shkrimit, e ndisha vitën, po kështu është ma ndryshe. Kështu që e falendroj zotin, jena mirë ka i herë për lo me krejt, po gjdo qefti ko këto probleme. Në këmë tregut për qka për lo e një zakonisht, përveç vënesës të ndë, që ndu të shumë bajta. Na për një sen krejt vugël, na është ta krejt e vugë për lomi ku me ditë so, ose qka, në zxot në ishta me 2-3 fjallë, shko në ishta 10 minuta, 30 minuta, së fulmi, po a 5 mujme, a bëden, ashta njëse me lonë diqka kesh, në pse u dofë me boj qështu, u dofë me boj qështu, për pëse në ashta krejt vogja. Kush është ma temperament lidhjen e juj? Unë e po këthejna shumë shpej. Dë të të Genta. Unë e kom i notin që kërë ditë, që nështëta nuk bona nërvaz shumë letë, kë mundohet me arrit pikën ku onë e bona nërvaz. Mënyrat mundohet me bëhet loj-loj mënyre për me mbo nërvaz. Vishë momentin kër bona nërvaz, ju më qasi tipi tani edhe ma i notin. Se di që nuk ju mbo, bëden asë nuk është foja. Po një arsujet madhe pëse e bo nërvaz, a? Se po e bon qika nërvoz, Alfred? Di, më pëlqen shumë, gjithë e këmë thonë, kom qef, musujtë më, se kom qef me po nërvoz, nuk kom qef me po qitë. Unë edhe na jina vesh me momin. Dhe unë e kur të bëj diçka e ngutë, si gjithë e thirë momin, telefonin, thë mam, të regjende qëtu, ju mësë më shti mu në asë budalakia tua. E për këto të ranuhet, momi. Ju zduhet ta, kështu më jabu, ju zduhet ta me në të të. Ajo i kalzën, së një kalzën, mam pja bëj qështu, një surpriz pja bëj qështu. Jo, së muja, mosë më shtini mua shtu me rajt. Dhe të ti jetë tipi surprizave, a? Po, shumë më pëlqenjë. Ashtë një faktori fort që ti të pëlqenjë, Genta? Po, më pëlqenjë shumë, se normal kër pretër surpriza prej njëret, prej një persone që menon me jetu me të, edhe surprizon gjdo dite ma shumë, ajo është për më ka vlirë shumë. Për të regoj, Alfredi, që ka bo përshtypje, i ke bërë në fakt përshtypje qysh në takim të parë, në fakt kjo preja të herbesën edhe në dashurin në shikim të parë. Për ti, e po atë angthin, atë frikën se qysh do t'jetë takimi, atë do t'pëlqehemi me njeri tjetërin? One nuk e këmë pas shumë problem, se one gjithë jam konë vitja, edhe këmë pranu vitën ashtu qysh jam, edhe këmë thonë që bukurin edhe krejt asë një, që me thonë, jo veç one, po kërkush nuk i ka përzgjith vetë. Kështu që Zotin a i ka falë, jom vetja, nësi pëlqaj që kjo që jam në regullë, nëse jo atëherë si cili jetën e vetë, unë jom që kjo që jam. Po cilë është ndështëta veçantia më e madhe në lidhjen e juj, në raportin e juj? Krahas ndështëta asaj konflikteve të lezëqme që i kanë të gjitha qiftet, krahas momenteve që i karakterizojnë edhe qiftet e tjera, qka e veçan lidhjen e juj? Unë e veçoj lidhjen se nashta ka prej tipav njerëzve që nashta mundu me bo e veç se onë e ka mirë edhe veproj me bo, bëden ose me bo që ashtu që shtëm kë ose onë, ashtu nuk jam që asë tipi, kom qef mu konë për gjdo sen, për gjdo gjo që e bojnë ana, kom qef mu konë dytë përbash, mu konë një gjutë përbash, edhe mu konë dytë të pajtimit në dakord me që ato që na dojna me bo. Kështu që nuk jam tip që tham jo se onë e ka mirë edhe që shtu ka mu bo. Më pëlqenë që na dy kur dojna me bo diqka, gjdo herë bizedojmë para ku e para se me vepru, apja bojmë qështu, a i bjem ma mirë qështu, a qysh, kështu që kjo më pëlqenë se... Një mesajë mirë realisht për qiftë, që duhet diskutu edhe duhet me gjetë një mes të përbashkët që janë të ljumëtur, të janë të ljumëtur të gjithë. Por, Alfred, edhe sa vite u bënë që ju jeni bashkë me njëri tjetërin?
3 vite janë bo bashkë. 3 vite bashkë. Këtyre 3 e gjysë më viteve sa, qështë e keni shënu 14 shkurtin? Nuk e qenë se jemi të 14 shkurtin. Na, para 14 shkurtit, jena i nuk gjithë. Jena ka në lidhje. Edhe ju në nëjse, po në dorota gjithë i kumë që. Po gjithë i na i nuk, se unë kisha qef kjo mujtë nuk, dhe i momit, dhe i mbromje, nuk shka isha mbromje, gjithë e këm pa zakon i shkësha ose të shpia, ose ja lesha një dhurot, se se dike boba i vetë, ose ata, unë ti në zethe, sha dil vlonëve, dil merja, ja që i kësoj dhurot. A gjithë e këm pa së mujtë nuk, para diçka surprizë, unë kom qef mujtë nuk, nësë me ditë kjo, mu bimë që e është është. Që shi për jetën surprizat pas një idhnimi që mundesh me pas me Alfredin? Nëjse shumë nashta një krejt rraset, po në disa rraset më bënë me dyshu edhe e thamë ka me pritë se mojë mësu, jo mësu me qicanë edhe e di që ta shte ka me orë diqka e mirë. Po në këtë 14 shkurë su idhnu ta? Jo, dje jena idhnu. Edhe sot, para se më nisu një bëjsh a ece i navanu, ece i navanu, kjo ka dalë dole, hajtë këse. Jo, është problemi që kjo është në bushtreu në jëmë suarik, edhe më do është dhe jëmë mordë prej ati, shet pa komunikacioni nga rkum, edhe kështu që më dësh pak më vënu, e kjo i ko zanët pak shpejt, ko qaf në sekund, në minuta, a une jo, më në pa i hongër një 10 minuta, bele, spoku së muj. A te kalëzëm një rafë interesant. Nuk jo me perfekt në termine. Pa tjetër. Qa ka ndodhë na para se mu feju, unë e veta bavën e vetë, thash ka banë me shku një pushem. Edhe vendosë me shku në Turki. Edhe në gjithë pikushit ka vdikë babi jem që 6 vjetë, unë e gjithë kum nejtë me momi, non stop. Edhe ardhë kjo me bujë qa ditë i ra me bujë të na. Edhe në për mu njësë unë shumë shumë herët. Edhe unë gjithë kum plejtë me momi në temë një dhume kena, gjithë kina bu lavë. Edhe kjo kesh kur ju miju në atë jakë më bëhë kësaj. Thash valaj, po shkri vishë pak me po momi në thash se po mduket e kum lomë fikal vetëm një dhume në banë i zishëm. Thisha po mduket e kum që u thash këdë rrejat këtë hajgore i dhume. E keni pas më ndetë pushime në bashkëmin e një një tjetë. Ashe dhe sot shko. Jo, na ishëm me shku në gjithë pushim, e thisha, po mduke, qash më dëke e zidi largë. Thisha, po shkej vish pe këqyri momi në ashtëmi, më dëke që e kom lëmë fikal vetëm. Shku, pa pak mama imi, hec! E qysh tash po e gjem vetë në mes të dyave, sepse normalisht dashurin që e ke pas me nanën, tash duhet